Llojet e ndryshme të barnave erdhën në qendrën klinike universitare të Kosovës. E krejt këto fal një donacionit të fondacionit Amerikan Direct Relief, që ka vlerën e 112.000 eurove. Janë barna kryesisht analgjetike, antibiotik, antipsikotik, dhe më thonë të cilat i kemi, tashme i kemi liferu, dhe më thonë për soqet e klinikave përkatëse, dhe veç janë në përdorim e sipër. Si pas farmacistit e Lezi, këto donacione janë shumë të nevojshme për QKUK-n. Ne qëndrojmë të hapur gjithë donatorët që të bashkëpunojnë me QKUK-n dhe të gjindë në situata kur ne balafaqohemi me mungesat të produkteve medicinale. I lumtur me këtë ndimes është edhe drejtori i shërbimit spitalor Klinik Universitar të Kosovës, Basri Sejdiu. Donacionet, po thëmë edhe njerë, janë ndimes mjaftë e madhe për kunder asaj që edhe ne jemi të përkushtum, që buxhetin të shfrytëzojmë racional dhe të blejmë edhe pajisje dhe barna aqë sa lehen buxhetin. Sejdiu shtoj se presin të marrin edhe donacionet tjera si në barna ashtu edhe në pajisje mjekësore.